Me shur apo pa shur, ambasadori amerikan në Prishtinë ka dështuar me Albin Kurtin. Sigurisht që faturën për këtë dështim nuk e paguajnë amerikanët, por e paguajmë ne në Kosovë. Teksa ambasadori amerikan gjatë fjalimit të tij në një konferencë në Prishtinë shkoi aq larg saqë nga zemërimi përdori shprehje jo diplomatike. Në anën tjetër, nëse e sheh njëri Albin Kurtin, ati është bërë fytyra si samun i iftarit, duket se nuk ka gajle fare. Amerikanët thonë, jemi prish me ju, kurse Kurti thot nuk jemi prishur. Nejse, ti lëm mimika të kthehemi te substanca e cila është. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë ngrirë raportet me ministrit kyçe në fushën e sigurisë, ata të brendshme të mbrojtjes dhe drejtësisë. Ama disponimi i mbështetësve të Kurtit dhe vet Kurtit për këtë temë kur s'ka qenë më i mirë. Veç shikoni në Twitter, apo lexoni kudo që poston ambasadori Hovenier, edhe do shihni se çfarë komentesh bëjnë shqiptarët e Albin Kurtit. Gjuhën që ata përdorin kundër ambasadorit amerikan, kur nuk e kanë përdorur as edhe ndaj Rusisë. Po pse ka ndodhur dhe po ndodhe gjitha kjo? E para, kur Albin Kurti i fitoi zgjedhjet, Shtetet e Bashkuara përmes kryediplomatit të saj në Kosovë, Jeff Hovenier, patën bërë diçka që për mua ka qenë shokuese. Ata vendosën t'i fshihnin apo haronin të gjitha kujtimet e këqija që Amerika kishte me Albin Kurtin në 20 e kusur vite njohje dhe komunikime. U harua se ai kishte dalë kundër gjithçkaje që thoshte dhe bënte Amerika, dhe dilte pastaj në protesta. Atë kohë nga Kurti një ambasador u sulmua dhe për këtë Kurti u denoncua. Amerika në vend që t'i qëronte sapet me kohë me këtë njëri, e la të rritej gjatë gjithë kohës, kur elita tjetër politike po kompromentoi. Kur them të qëronin e sapet, them që Kurti duhet ta fusin në listën e zezë, që në shkurt të vitit 2007, kur ai pati thirrur protestën kundër pakos së Aktisarit. Atë kohë për Albinin nuk do i dhëroi askush. Kurse ta shpallësh tani non grata është pak problem. Si guxon një shtet si Amerika që të trajtoj një manipulator si Albin Kurti, si kur të ishte interlokutori barabart dhe serios. Të njëriu në takimin e ti të parë është dashur që Amerika ti tregoj vendin dhe jo talinte të shiste mjegull në për popull, me dhe me ka raportet e ti me Amerikën janë mjaltë dhe tamël. Sot unë kam shumë shok që në duke janë njerëz normal, që mendojnë që e gjitha kjo është një lojë e Kurtit me Shtetet e Bashkuara. Me demek Amerika ja bën këti me sy, i thot qiroj e ti veriun. Kështu do mashtrojmë Serbinë dhe ne si shba do bëjmë si kur do të të bërtasim. Po kur ne me dy mënd në kokë, kur dalim dhe tregojmë se e gjitha kjo është shumë banale, se nuk vepron kështu Amerika, propagandistët e qeverisë dalin dhe nashajnë, na pushtynë dhe nuk lënë gjë të zezë pa na thënë. Kosovarët mund të kenë shumë fotografi, ku ambasadori amerikan dhe kryeministri Kosovës kanë dalë bashkë, por dhe duke pirë bira si shok, apo kur i drejtojnë njëri tjetrit me Albin dhe Jeff si shok për kok, por me njërës si Albin Kurti nuk mund bëhe shok, sepse ta keqpërdor zemërgjërsin. Raporti me te duhet jetë raport strikt i punës. Në fakt, Kurti e ka thënë dhe vetë që nuk ka asnjë shok në jetë, këtë ma kanë kallëzuar këta që kanë dalë prej vend vendosjes. Pra i dashur ambasador mos u mërzit, nuk e ç'bën. Kështu jemi ne, parimisht jemi të pashkollë, ose me shkollë por të pashkolluar. Në masë të madhe jemi mos minjohës, përveç në rastet kur kemi frikë nga dikush më i fort. Ti Jeff ndoshta nuk e mban mend. Baballarët e këtyre trimave që të shajnë ty në rrjetet sociale, prisnin në radhë në vitet 90 që të paguan rrymën dhe tatimin për shtetin serb. Fatkeqësisht Jeff në ambasadën amerikane në Prishtinë është shumë i madh numri njerëzve që më shumë i besojnë Albin Kurtit sesa ty. Nuk është tamam që besojnë shumë Albinin, por se urejnë ata që kanë qenë para Kurtit. Ambasador, mere qetë dhe mere shtruar, nuk është vetëm faji yt, kjo është natyra jonë, shto këtu edhe elementi rus, që i ka futur duart në çdo port interneti, duke i fryrë nxitjes dhe përçarjes me Amerikën. Për pak harova, Jeff, mos llogarit shumë besim as e Vjosa Osmani, se ajo nuk ka as guxim dhe as dije që të kryej ndonjë punë. Ajo vetëm do ta përfundojë mandatin duke u ankuar. Shefja grupi parlamentar të lëvizjeve vendosje Mimoza Kusar Lile ka deklaruar se masat e bashkimit Europian dhe Kosovës duhet të largohen sa më parë, pasi si të tilla kanë qenë të paarsyeshme dhe tërsisht të padrejta. Ajo tha për mediat se prej që pas vendosjes së strukturave të reja të BE-s, pas zgjedhjeve të fundit atje, do ketë vendimarrje pozitive për largimin e masave, si dhe të ndryshojë gjasja siç e quan ajo diskriminuese ndaj Kosovës.
Kusari Lila mes të tjerë deklaroi se propozimi për masat ishte i emisarit europian për dialogun Kosovë-Serbim Miroslav Lajçak dhe në lidhje me këtë temë ka folur dhe profesori Eshref Ymeri. Ymeri jep të drejtë deklaratës së deputetes Kusari Lila duke theksuar që Kurti nuk do të duaj asnjëherë të pranonte të fliste me përfaqësuesit që mbanin anën e Serbisë. Gjithashtu profesori shton që duhet të ndalohet hyrja Lajçakut dhe Borrelli duke mos lënë anash as Skobarin. Mimoza Kusari Lila ka shumë të drejtë, e kam theksuar dhe herët e tjera. Albin Kurti nuk duhet të lejonte vetes Kurti ulej në bisedime me kriminalët fashistë të Beogradit, duke pasur si ndërmjetësues të brukselizmit, dhe përfaqësues të poshtër, dhe mercenar të Serbisë fashiste, nga dy shtete armike të Republikës së Dardanisë, Spanja dhe Slovakia. Albin Kurti vjosa Osmani dhe Glauk Konjusa duhet ta kishte ndaluar me kohë hyrjen në territorin e Dardanisë, duke tyre dy mercenarëve të Serbisë, po ashtu duhet ja kishte ndaluar hyrjen dhe terroristit të fëlliqur Escobar, po ashtu mercenari Serbis u shprej ai. Më tej ai nënvizoi që ndërkombëtarët përkon të zbatojnë marrëveshjen e nënshkruar nga Thaçi dhe Mustafa. Ndërkombëtarët të cilët janë të arrestuar tërësisht në anë të Serbisë vazhdojnë të kërkojnë zbatimin e marrëveshjeve të nënshkruara në Bruksel nga kryet rastar Tashim Thaçi dhe Isa Mustafa, përderisa tre shehu dhe ISE në Prishtinë vazhdojnë të mbajnë mbi shpatulla ato marrëveshje rastare dhe që prej 14 shkurtit 2021 nuk ka pasur dhe vazhdon të mos ketë, motorin të jetë në pirgun e plerave të historinë, me vendim kuvendi të mbështetur fuqishëm dhe nga një referendum bar popullor, fashistës të Beogradit, brukselizmi dhe sororistët e Washingtonit, do të vazhdojnë të tallen me Republikën e Dardanisë, duke shpërfillur dhe duke shkelur me kom, përfundoi Ymeri.